të parë në 28 vjetët dhe fundit, këtë djetëtor u folë pak për djetëtorin, për djetëtorin si përgujtimi djetëtorit vjetët një mjë nëndë qëtë është e thjeshtën, sepse u eklipsua nga një njarje tjetër me cilën kam bërë një paralele. E bërë një paralele nga, nga, nga më shumë se një persona, mi disë protestës studentëve të një dhe protestës studentëve në djetëtorin e vjetët 1990. Dhe unë un dh duhet të dohet të flisja protestën në sëndetën e sot, po edhe për këtë paralele me një person, me një personaj jo që mua më duket më i përshtashtëve se tjere për t'a bërë këtë diskutim, është në rritan të seka. Shumë në bërë gjenjë dhe. Falem dhe i Edhe ju, besoj, jo e shifni vetën si personi duhur për të bërë i bërë se tjilë, apo? Jo, si person që kam reflektuar gjatë gjithë t'i muaj, mi disa sa që bashkon dhjetorin në djetë dhjetori me dhjetorin e dhjetori këti viti, 2018. Unë mm -hmm. do të anisë diskutimin me atë që sa po thashtu, vazhdimisht gjithdo vit në djetëtori është bërë një lojë harbimje, është përgujtuar e djetëtori e famëshëm, histori, kjerënësishëm, sepse u përmbysh përmbys regjimi. Ju keni bini që ishin student që përmbysh në regjimi, në nuk do përmbyshej? Pa tjetër që ishin studentës. Edhe Po kujtoj një biset me doktor Juli Popën, kur po këtheshim nga Parisi, pasik ishte Higur Kadareja. Ishte një moment dëshpërimi. Ne na duke si kur Kadareja ishte dikush që mund t'i pëte një mesajsh edhe a gjithë rrugën në shkurtë për, për Higur. Edhe... E dha mesajën, no? E dha mesajën, po s'pati e honë, e dha mesajën ti ishte, a i t'i kemë gjithë nga, nga Shqipëria. Në fakt, pati një zbrazjet në përhyrja në për ambasada, dhe duke shë kur këj vëndi malkuar nuk ishte tarnë. E po këtheshme me doktor Ylli Popon, i personaliteti i është zakon i kulturës, jo vetëm i mjekësi, shqiptare më tha, në rritanë, nuk ishëm shumë njëri, vetëm ishëm të dy kalajsa, ishëm nga, nga, nga kështjela e Elbasanë. Në tha, t'i futemi, tha, tha, të dalim, të doktorit, të shumë, qërdo bëjmë, Dalim, tha, thrasim. Por, e shikon me këtë bërsh, i thash, e diku i këtë gjithë, i thash, i këne pra ato me hane dhe qelbëra, i thash, i popinë, se vetën fërnet, kështë mbetur në atë kohë, kjovë se të kujtojt. A sa <laughs> ki nuk do... Edhe ponqë. Edhe ponqë, portokalli. Bonin kacurelin, do me i përsin të dy. I thash, me qarë popu dhe këtë bërsh? Kushtë të ndjek nga prava? Dhe pike, do me ne ishim etrit. Një farë mënyre edhe djem të anë, unë isha profesor në rështetin, atë ko, i pja leksion, edhe shikoja një amulli, sidomos dhe mos fakulteti historisë, no, skishte, në një. Edhe, ndodhi e papritur, ndodhi i pikrish bit, u quan, edhe po mos ishin quar ata, akoma ne do kishëm në sot komunizm. Një, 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 një nga, le themi, arsyet për bërë paralele, ka të bëjmë e faktin që studentet atërë, fillimisht u quan për kërkesa banale, në për pun me konviktin për energi elektrike, edhe shumë kush dyshon që student dhe vitit 1990 këshin loj pikuri politike dhe këshin një vizion edhe këshin mëndje përmbysh në regjimin. Nuk e kam pasë. Unë besoj se kam pasë, por nuk e thonin, dhe ka në një konfidencë me Azem Majdaren që ishte lideri i kësaj lëvizi, ndoshta më sjaruar sepse ishte pak me masë të tjerë, nuk ishte të të vjeqë ishte, nuk ishte në diferencë të mave. Edhe më tha që ditën që i kam dalë me studentët, për të, të kryuar këtë lëvizje, i kam thënë grua se kështë dy fëmina të kohë. Po t'i lenë fëmit se kam dalë me dekë, se fliste pak të uh, dialekë, kam dalë me vdekë. Nuk doli për thjesh për, për kërkesat ekonomike, dhe të themë edhe lëvizje të anishme, i njanë asaj të djetorit, pikrisë sepse ka një background, ka një subkoshtjensë të thellë politike. Ka një diferencë të madhe për mua, sepse para ishte kundër sistemit, e dyta është kundër establishmentit. Kjo është një diferencë që nuk duket në pamjen e parë, por unë mendoj që është shumë e rëndësishme. Unë unë e kam thënë përsëri sistem, jo në kuptimin e sistemit politik, por si në, në, kuptimin e rendit të gjërave që duhet Pikësht, mëmbysh... me këtë kuptoj dhe unë establishment. Edhe ju me nërën që studentën në sot e kanë këtë lojë vizioni për përmbjusë e stabilishmentës? Absolutisht që e kanë në subkoshjens, nuk, nuk, nuk e formulojnë si pikë se do ishte shumë e vështirë, të përse kjo do ishte një pikë e një, e një partia politike, kërkon struktura, kërkon program, apo jo kërkon miratime, gjitha me radhë, dhe besoj që është një lëvizje civilizuse, është një lëvizje e bive kunder edher, edhe, dhe më kujtonë më gjenin, kjo ka qenë shumë geniane, si protest, në djetë, në është shkëndia, që shkëputet nga vatra, ku së ndodhë asë gjë, atje ku tunden, si shtot uh, migjeni, flamojt e një melankolie të trishtuar, ku së ndodhë me gjithmonë së ndodhë asë gjë, sëpse ka është vidhëma e plaku rinë rin në kryet të vatrës dhe aji je purdhat si shdo bëhet. Pikrisht, kjo është, kjo është protesta, kjo është një protesta Këtu plaku është e diramën? Më të jetë, të them establishmenti, mm. nuk, nuk duha ta identifikoj se do t'i pja një, do t'a, do t'i ngrija një monument, po t'a konsideroja plakune <laughs> e, e dikur shumë të male. Por dhe më shtë establishmenti krihuar, sepse sistemi establishmenti jonë është një lojkronimi, sëse ato kjelizat që shtonë, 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 pa, pa, pa fund dhe janë e njëta kjelizë në gjithë procesin e, e, e jetësimit tyre të për sërisin që lizën Edhe kjo, kjo është establishment. Ju, ju thoni establishment, i bëjë thoni me me disponimi dhe koshienës e njëriu që është nga jashtë establishmentit. Nuk e me një jeni brëna me mua, me tjerë. Naturisht, ne imi një kompromis dhe shiko uh, teatrin. Teatrin ishte përpjekje e parë për të kryuar në vjenjën e protestës i ka rënë me kohë. Në protesta të këne ka qënë protesta e grupeve të vogla për interesa shumë të rëndësishme po të vogla, të kuvizuara. Dhe teatri kishte edhe notën e një proteste po themi që ndryshon ndryshon e që dilë të jashtë. Dhe më ka për për Max Velo. Një njëri që e ka të drejten të thotë që unë jam qytetarë. Unë, fjala ime, është një fjale njeri u t'i ka vojtër për fjallën, ka sakrifikuar për fjallën. Më ka për për shtypje që tha, por e këtu, së janë dhe që një atë ose 3 vetë që dhe gjojtë fjallë, kështë e shumë, po njërës që dhe gjojtë fjallë e shumë pak. Dhe në jemi një kompromis të gjithë, që jemi si në atë kohën e dikushme, kur vinim shishen të kradha e qumshtit, dhe pristin me durim që të nga radha dhe rejati ku mund të marojsh dhe e fundit, të gjdo ka vën shishnët i në radhen e, e padrejtsive të këti sistemi, e distorsionit të një sistemi që në pami është demokratik, po së është i tilë, edhe është një kompromis, e mi kur t'i vikoa të dalë dhe shishja ime. Vetëm se në, në vitin 1990, motivimi ishte me madhë dhe dëshira për dalë dhe për të bërtitur ishte me fort, ndonë se razikohet që më shumë, të pakëtë në teorile themi. Apo rezikohet sot më shumë, sepse rezikohen, rezikohen, lesevi lek, para, pasurin. Së onë mendoj që sot nuk rezikohet asgjë, Në kjovë se e, reziku ishte madhë në në dhjetën, por si shash ishte një luft me sistemin. Ishte një luft për përmbys një sistem që kishte tanket, policin, shërbimin e fshet, kushtë gjitha, gjitha i kishte ndorë. Dhe më sistemi sotëm nuk i ka këto mundësi edhe sigur të ketë nuk i përdor dot, sepse nuk është më një shtet izoluar si që ishte Shqipëria në, po themi, si që thonë dhe në Verhoxha, jemi në pjesën tonë të djelë, është një pjesë e një kontekstit të madhë ku ka ca limite. Nuk, nuk mund të dhe ashtu si që ta thot mëndja. Se tha, po i, për, nuk duha ta përmënd shpesher emrin e ramës në këtë rast, po një njëri që thot që unë i dhe zjerë fikset edhe me, me, i, i shpërndaj me uj këta, këta studentët. Ti mund shpërndaj studentët, për i e tyre nuk ka uj në bot, apo jo, oqanet nuk e nuk e, e shplajnë do të. Kjo është ajo që skuptohet në, në një vënd, që sa do i vogërë, sa do ku duket që ti je e, absolut, nër, është një vënd që është brënda salirive më të mëdha se saliriti ke brënda kufive të ujë. Kur vjen grupi punat e të studentët sot, ai ka përshtybe që ju arsyetoni me një wishful thinking. Ofton mendonin se studentët janë duke arsye tur ashtu si do të donit ju të arsye Sepse djo, po ta kishim me establishmentin dhe me rendin e gjërave nuk do bënin këtë pauzën, a? po do sarvikonin edhe fesën, do t'i thonë edhe poplë shqiptarë e shogjërisë, nuk është ko fesash, po është ko e rëndësishme, do të bimë historinë. Një kjo pauza, po, qiko, këtu, këtu, ke një dhe dë drejtë, që ne kërkon që studentët të bëjnë atë që s'kemi guzim të bëjmë ne. Që të vërteta Jum. nuk ka një një bashkim kytetarë me studentët, dhe ata si kurse kanë të shëruar. Dhe po them që ka një konflikt e tërbi. Êshtë të shkëndia që lë plakun ati në vatër edhe ikë në punë në saj. Ka një, ka një këshu, një moment shkëputje, po besoj që protesta do vazhdoj. Dhe protesta është i meka, a e jo? që shkonë në me këthet njëri tjetër, dhe unë mendoj që shdoj kjudetar, shdoj shqiptar, duhet shkoj një dit të kajo protesta. Janë pes, janë dhjetë, janë pes më dhjet, nuk ka rëndësi. Ajo protest do vazhdoj dhe nësa, si shtonë ata, dhe unë jam edhe mi farë të shpërimi, po edhe mi farë entuziasme të kur thonë, atë e kemi thënë ne 28 vjetë për para të abem Shqiprinë si gjithë Europa. Jemi pra atje ku kemi qenë të në djetëtor të nëndhjetës në këtë drejtim. Gjë, po të janë fokusuar të tëtë pikat? Nuk besoj se, po të ishën këtë tëtë pikat, ato tëtë pikat i ka pranuar qeveria. Dhe ato tëtë pikat, dhe në matë pranim që i ka bërë rama edhe a i ka të drejtë kur thotë që i ka kaluar ato të të pika, se janë e gjë madhe, apo jo. E vetë mja pike diskutushme, që është tja e 5% të GDP-s në qofë që do bërë. E pa është një për... pika, pika? Po, për ajo, nuk mund të vendosë si Rama, sepse Rama ka dhe gabimin e madhë, që duke qenë ati e merë për Shqipër dhe gjerë i stakojnë ati, kjo është në qështë i takon parlamentit. 5% e vendohë si dhe është pjesë, është kompetencë e parlamentit, është pjesë e bugjetit, bile jo vetëm e një bugjetit, e një, se nuk ka mundësi të arrijet 5% që i vitë, janë 200 milion e euro. Kjo vëse do jipëni 200 milion e euro vitin 2019, për asim ku do të qoni, nuk ka mundësi të realizonë. Atere, kjo të regonë që në janë realizuar 7 në pikën e 8, ata djem duhet ulen, kryonë të sa organizma, e thonë si do të realizojmë ne këtë 5%. Edhe jam sigurt që ka një mundësi që 5% që të realizohet në në disa kushte caktuara, në dhën vite caktuara se ne nuk mund të vëmë gjithmonë 5% për për arsimin, për jetësisht. Ka vende që kanë vënë por Shqipëria ka dhe imperativa të tjera, kemi përfaqe të zë spitalet, apo jo. Ne akoma s'kem mbaruar infrastrukturën dhe po bëjnë vepra më dha, sepse këtu nuk dihet se se që po bëhet në rrugën për shumë e kardikit, a i që do shkoj ati të shofi që nuk është më pak se rruga kombit, a që po bëhet në kardik. Mm -hmm. Po, këtu po bëhen dhe investime që s'ka nevojt bëhen si vjetë. Apo vjetën që vjenë, mund të lihen, edhe me ato para, ne duhet ndërtojmë një kampus model. Apo studentët mos gënjenë me ato që të regulojnë me 5 milion euro konviktet. Ate në shkaterina që është mirë të largohen nga të vënde, të nërtojmë një kamping model për gjithë Shqipërinë, jashtë Tiranës, të mledhim aty gjithë universitetet se kemi përë në vërstetet si kjoskat, gjdo 200 metra gjeni të abejnë apo e të të mledhim gjithë në proporcionet tona. Kam qenë në Kalabri, edhe gjithë Kalabria, ka në dhe gjithë Kalabri a ka vedhëm në vërstetet, kjo është në kozenës dhe shë jashtë kytetit, dhe është një investim 200 milion dolarë. Apo jo, bëhet njëherë, Universitet publik, për i këtë gjithë atje, i këtë gjithë fakultetet, këtë konviktet, këtë gjithë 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 Nuk mund të vazhdojmë me këtë histori. Një universitet në kamës, një universitet në ke kodrat e e fatë bejo gjithë thonën për para, ku dhjo një del që është e unaza, edhe nuk e mund si të shkojsh, e të japësh leksion, sepse s'ke i ku parkon, po them ke, ke instituti i fiskulturës vojë ku që gjithë thonën për para. Pra këtu ka nevoj që të ulen këta djemë, E nuk mund të vazhdoj pa fund këj kontrast që bëhet me disë heveris, kokforte, kokëforte, dhe jo, sëpse e trajton si qështje estetike. Kërëmijës rionë dohen i duket, si kur të të, të, të të uli vetën, si kur të ullet me cëtë djema atje. Me nësja ljo, ju do dojnë i të ulleshin? Absolutisht, ka koha e të ullet. Atere, ka... atere bje, bje dëshira për, për, për një betej me disë establishmentet dhe... Naturisht, por unë kam këtë mendim, që nuk i takon studentve të ndryshojnë të gjithë establishmentin. Ata i kanë, at, dhe, dhe tyrën e tyre kanë realizuar establishment dhe mendi ka rënë. Absolutisht, establishmenti kur qeveria trem kjudetarët, kur qeveria flet me arogans me kjudetarët, kur qeveria emron intelektualët, qeveria emron zhdo njeri, në një në sistemi nuk është absurd vetëm atje, në rëstetë. Sistemi, unë për them në fushën e kulturës, është më absurd akoma. Do në t'i ketë gjithë, gjithë krejërët e kulturës e ndëmruar, pa asë një mm. biografi, pa asë një background, s'ke asë intelektual midi s'tyre. Edhe për them, për them, vetë në fushën e arkeologi, se që ndodhë? Kur një ministre e mronë burin e vetë pedagog? Kjo është, si se pasta e mronë, këtu keni afrë institutën e monumenteve, shkoni për kush janë kanë qenë drejtuse në institutit, kanë qenë profesor. Apo e tani minister ka emruar një, një, një person që s'ka shkur asë një artikull njët në vetë, s'ka asë një gradë. Përveç asaj, emron dhe burin e vetë zonja, emron pedagog në Universitetën e Tiranës. Ku ka ca regula, duhet pak të në pedagog, duhet tjesh doktorisht kënë të prandajtë, e unë, këj establishment po bie, ose ka karanë, Kjo, kjo arrogant feudale, se kjo është një sistem kjo na mere këtë krajin si që bënda li pashaj, do në mere këtë krajin dhe vrit e prit atë që do ti. Kjo është kjo në këtë kuptim. Gjë, për karan nuk, nuk, nuk duke se karan. Oke, okay, në është piktura që bërni ju, panorama që bërni ju është e sakë, për po nuk duke se karan. Këta bërishën e ke aty, let, leta personalizojnë pak pak sistemin. Po. Rama me ndonë ka një dojë për herë të tretë. Meta ka në plan që të mbaroj presidentën, mund të lërë dhe presidentën pa mbëllu mandatën, të këthejet ma i nuk më duke se... Mirë, kako, ko, një gjë, unë po e themë, për shumë, në lidhë se për berishën edhe pëdën. Pëdës ishë pushtuar rruga, që është e vërteta. Ishë pushtuar. Po pa tjetër, e morën studentët, ku është pëdëja? Pëdëja në kjovës se nuk këthejet parlament është një parti që sh Pra, një parti që me ndonë të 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 rrugën nuk e bërë, rrugën e bënd studentët, pra dhe themë, dhe këtë për kjo pjesë e stablishmetit ka rënë. Partit politike një farë mënyrë e ka në rënë. Unë nuk e di se shdo në do në dy vite dhe ashme, por ne jemi në situatën që kishe Italia para se dinë në cinque Dhe këta, që duken në sigur së bëjnë e gjithë madhe, këta djemë, Unë nuk e di në kjovë se si një ditë do në dalin si një e tipit 5 stele, do lidhe në vetëm e SMS, edhe me, me, me Facebook, edhe me Twitter, si që bën si 5 stele pas një investim. Ska në vojtë do. Patër një lider nacionale, që ishte personaj me ndikim nacionale, si që e Bebe Grillo. Pa tjetër. Me i tani jemi, pra ndhe po them që establishmenti i deritanishëm me dy pole, cilët bashkjetoni në fundë fundit, në një mënyrë alternoheshin, për ishte edhe konflikti ishte qështja e kost alternimit, nuk ishte qështja e opcioneve. Unë në këtë un, kët drejtim të them që lëvizja e ka rritur këllimin e vetë. Tha një qërë duhet, unë nuk duhet të rekomandaj studentëve, se që duhet të bëjmë. Por, për dhe mund të rekomandojme, unë e bërë avi, kam bërë fjallë e vjenë, unë e kam thënë me fjallë hapenin qik vizionit, këndën e kundë dhe dhe rrinin rrugë, mos rinjë dhe të, të pikat, nëse ti po jo ja heqë të... Unë Nuk po jo ja heqë atë më shumë se 8 pika nuk ja heqë, po që të shtojnë pika të tjere, duhet kënë organizim. Nuk mund të shtojnë, të dalin gjithmonë 50, 60, 10, 200 vetë, edhe të shtojnë pika qdo ditë. Unë mendoj që detyra e tyre... Ja, për jo thati, nuk është puna e tyre, nuk është detyra e tyre të rëzonin së blishmentin. Me këtë strukturë që kë kanë, nuk mund të shkojnë më lakë. Për të jam sigur, nuk mund që studentët të bëjnë detyra tona, të bëjnë detyra dhe politikët, të bëjnë detyra dhe intelektualët. E këtu partit politike që eshte vërtet e janë qëveqën nga intelektualët. Unë kam vënëre në, në takimet e fundit, në bisetet e fundit në televizion, e vetë mja klasë intelektuale që kemi ne, janë gazetarë, mendimtarë, po themi, që kanë ide, që kanë gudzimë, Kemi, mund të je, jenë një 30 gazetarë shkëllqyër, ja pikë është ajë që thot Kazani, apo jo. Uh, ky, ky është ajë Kazani në cilën vlonë mendimi intelektual dhe janë sa djemë që dalin atë e komat pa identifikuar mirë të këtë tribune e teatër. Këta në qytetarët. Qytetarët e tjerë jam shëvë. Në fakt, unë ju, ju gjitha optimist lidur me studentët, Un, unë vetë kam pasi një monolog sot, monologën e provokacijës, edhe ku në mënyrë Pak të cinike, në prashikoj që një narë protesta studentë do shkërbojë, do shkërmojë sepse me informacion që kam unë, vore që partitë janë mobilizuar, kanë futur njështë të të në protest, edhe do të parcializojnë, edhe po parcializua. Pati edhe është një rezikimat vjedhje e kauzës. Vjetori pëse dështoj, sepse kauza e studentëve u votë apo u ushpordorua nga ato që ajo i quhet pastaj Partia Demokratike. Dhe kujtoi komisionin e parë, u themi Lëvizjen e parë, deri në deri në shkurt, pjesa më e madhe e komisionit përbëhej nga studentë. E pak nga pak pasqe u zbrazën studentët dhe erdhën u futën element nga po themi nga të përsekutuart politik, po që se kishin atë atë vrrull, atë po themi dëshirë që kishin studentët. Erdhen ca burokrat, erdhen njërës tjerë dhe pak në pak partia demokratike u këthy e një parti si që është sot, është një parti nuk kam në një e, objekcion kundër partijës, po kjo është partia demokratike si që është partia socialiste. Shë që nuk mendoj që duhet i kërkojmë studentëve atë që s'na japin do të. U mendoj që Levizia tyre... E ne kërkojmë kurkojmë atë dhe që vetë nuk e bëjmë do Nuk e bëjmë do të, kjo është e keqe. O, mendoj që shokirja shqiptare i ka kapacitetet, u dhejtë si e saj janë, por nuk e dinë që janë, nuk e dinë që kanë potencialin, dhe mendoj që shokirja shqiptare sot ka nevoj për një leadership të ri politikë. Partit që kemi ne, janë parti, do partit, thënë, si që thash partit demokratike ka humë për busullën, absolutisht, nuk kam në gjëmë me Lulbashën, Bashën, më përqenë se politikan, jam kundra atyre që thonë që duhet jetë ndryshe, Lull Basha është politikani modern i kohës, që s'ka për mua s'ka diskutim. Pjesën tjetër që ne duham ta bëjmë heroj, që duham të abëjmë kodion dhe enzisim nga njëherë të bëjt heroj që shërak, por në, në staturën e ti është një i tipit e Europian. Unë të, të monologu i kërkoj i Bashës i gjëtë bëhet lider, për të bërë lider do të filloj, ta mundi berishën, në kuptimin e plakut, dhe për për tartë e metafore e plakut. Absolutisht. Jo, jo, jo të shkatroj, të të demoloj, të mund, jo, bëndë. pra, po duhet jetë figura jo e njëtë do të dali boksiri kundër Berisha, nuk Berisha e hetë në tokë me, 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 me raundën e parë, por të jetë dikush tjetër. Partia Socialiste naturisht është parti pa intelektuali. Dhe ato pak, mendojmë që kishte uh, poet, kishte shkrimtar, ki ishte intelektual, s'ka mas njeri. Dhe gjithë diapazoni i partisë socialiste, që nga plaku me qeleshe i dibrës që i thotë uh, roft partia socialiste me në krye, ku të në dhe harrët desh pak, vetëm që si thame më në krye shokën e verhoxha, e deri ke kjo ish, themi studenti e shkëllqyër, që kthehet, klonohet, dhe delë për para dritare dhe kësitohet, thonë, edhe thotë që jaku është burri si Skënderbeo. Kjo është partia socialiste. Në këtë diapazon funksionon. Në dhërish mund nuk mund tjetë një shpres e madhe për një kom të vogur që i ka nevoj për forca intelektuale që një ditë i thonë liderit nuk jam dakord me të. Dhe studentët në dha në këtë dëritim një mësim të madhë, që mund i thua është dhe ati të plot fuqishmit, të një kombi i cili 2 milion i kanë hikur, nga 4 milion, 1 milion janë gati për hikur, edhe prapë së prapë, futen në kostume që si kanë, futen në kostume të lidera Europian, këj, që nga o thekë ne, që është nuk kam nëjë, në, nëjë, në, në, s'kam nëjë më lefë kundër ti, nëjë është migu i mi nuk i shesë do të mi por duhet futet në atë kostumin tonë të vogërë, që jemi një popull të shikë, ka që kemi mbetur. Këto janë, këto janë ambicjet dhe mund të bëhemi si zviceranët, pa mërështë se janë një qikë më shumë se ne, mund të bëhemi kom. kom. Dhe kjo lëvizje është lëvizje për të bërë komë. Dhe kjo qërë thotë, thotë do t'ja marrë kaosën, e të shpallë publikisht, thënë do t'ja marrë kaosën studentëve. Pra, do të kujtojë atë e kjo thotë, as njeri nuk është i pasur të blejtë kaluar në ti. Po po them dhe një gjë, që as nuk është aki pasur sa të blejtë kauzën e të tjerëve. Uhum. Shko, për, për të mbyllur, nuk, di, ju me ndoni që këto 28 vite ne bjëm dhe kortë, me të shofë unë bjëm dhe kortë, jo, nuk shof e shofë sot, nuk e shofë i di që në një me të dhe ka shumë tjerë që me ndoni që si ne, që në këto 28 vite klasa politike ka qënë e dëmshme, nuk është ngritur nivelin, nuk e di që ne kemi pritur, e pritëmërive të elitës vetë, e, ke menduar në njërë që punë dhe mund të shkoni më mirë, objektivisht më mirë, ka pas potencial të, apo këtë kemi pas hakë? Absolutisht mund të shkoni më mirë, ka dy faktorë. Një që klasa jonë politike është, po themi një këthim gjakete i klasës të vjetër politike, asajtë përgjullës komuniste. Në praktikat e sajnë, mentalitetin e sajnë, në mënyrës e vepronte, edhe një piesë e materialit e kemi marrë nga e klasë. Dhe për kërë e qenë objektivisht fatale, në kushtë do vinë e tjetër? Absolutisht, pra, pra, po, s'kemi që themi, është e kjo fakt është dhe vepron dhe sot. Dhe kjo është dhe në liderin e sotëm, do dhe në uthejqin e sotëm të shtetës shqiptarë, ose në uthejqin e sotëm, duke preja shtuar në një të rallë, që janë vinë prap nga aji establishment. Në në kemi president, repub... kemi kretartë kuvëndit, apo e ha gjilleshën prap, një farmë nëre s'ka ndryshuar në gjithë madhe. Po dhe për Edi po besoj që Edi Rama e sotëm është antidoti, antiteza Edi Rama së nëndhjetës. Absolutisht është krejt një figur që është në kundërshtim me atë, atë njëri që njofim nga nëndhjeta, këshu është, si në, në, në këtë pikë pamje. Pra ndaj, nuk është nuk është ka kollaj të kryosht një shtetë, të kryosht, por ne me këtë lëvizje, unë mendoj se me bërë një komë nuk ishim kom. Një kom bësht, bësht, është ai kom, do është është Zvicrani, që e nëzirat shigjetën, gjetën, Vilhem Teli, po në bandhe i që rezervë. Ka kështë terrorizmi ti. I dha, mm -hmm. i dha mesajin Zvicranëve që nuk ka sundimtar që të mposhtë një komë ju intrigon shumë edhe kjo paralele me dhe Shqipëri dhe Zvicës. Êshtë e vjetër, kjo e kam pas Rilinda, dhe kam pas... Po sa dhe huaj bilaterë. Dhe ne kishëm iluzionin kërë në thonë, orës, si do të bëni Shqipëri dhe gjithë Europa? Të gjithë ne, jo gjithë Europa, të abëm si Zvicër. A i ka qenë i Malet, ku dhe unë ajo, një loj krenarie, një loj pranimi i diversitetit që ka Zvicëra, edhe një loj neutraliteti në këtë vorbullë në ndërkomtare, këto kanë qenë objektivat të djetorit. Në, po temi, një rreth në gusht, pashko, po temi, zogaj, edhe imami, edhe leadershipi, me të vërtet intelektualo-liberali as e kohën. falenderoj që ishë tu. Një falenderoj dhe unë për përpërpër. Përpërpër Mësur, dhe përpërpër. Edhe duat dhe, dhe me këtë ras dhe në përmjet kësaj studio, t'i uroj studentve shqiptarë, dhe në thënë, një vit të mbarë, edhe, jo një vit, por shumë, shumë vit të mbarë, dhe do kujtoj dhe një, një djalë për tyre, 21-22 vjeqë, që tha që ne po mendojmë për fmi të Dhe kjo është edhe dhimbje, por kjo është dhe vendosë mëri, që ata djemë kam vendosë të abet Shqipëri në Shqipëri dhe jo jashtë sajë. Alamet mënyrë e përdo në bjullur bisedën me nëritanë sekën, fra nërojë dhe njërë. Iftuaj tjetë do tjetë një personaj që në kanë pasur dhe herën e galuar, por eftova në momentin që ne po bëzitonim për të avijuar të bisetët në program, programin e rrashëm, do më thënë sot, është Gjëvajir Njeqarit.